Ciao! Nuk shoh asgjë e nuk e di as po duket diçka te kamera. Dje vlogu nuk e di as vetë se e kam mbyllur, thjesht e harova. Edhe vajtëm hangrem diçka me Clyde-in. U kthem shumë vonë në shtëpi, nuk ju kam treguar akoma çfarë kam bler, po do ju tregoj pastaj se barabart po ble prap tani. Dëgjoni, nuk ka që çdo ditë jetës time dale ble, po tani që është behar, ka skonto, ka gjara, do i kam në Shqipëri, probleme të dhuratat për njerëzit, kënde ande, probleme në gjërat e jone, edhe nuk e di thjesht dale dhe blej, edhe sa herë që dale blej, ju marr me vete, nuk ka që çdo ditë dale blej. Ha? Clyde ka këtë gjë në buz, që është 31 vjeç, edhe nuk din të ruhet akoma. Akoma s'di të ruhet. Një vjeç buri. Prandaj e ka. Edhe kemi erdhur tani do të traf për zonë. Desha të shkojmë në H&M, se Clyde do të marrë pantallona të shkurtra. Edhe po shkojmë atje. Edhe më shfiksuar ajo kënga e John Shahu, që thot ti koke, alla me ti koke, alla me ti koke, më steje jëm të. Edhe unë kaloj e këndoj e njerëzit në shofën. Ta ble e shalqin. Shalqin. Mund të më besh foto të bukur aty me shalqin. Aje, hajtë. Oh, kla. Njerëzit pinë gjërat freskëta në klub. Neve pse shkojmë supermarket o buri dhe? Se ke harxhu ditë të tjera për këtë. Anë, se kam harxhu, po. Ndërsa ti s'ke harxhu farë. Ke kur syti. Po janë të mija. Një burë që mori gjitha të roba të në H&M, më mua s'po mori asje. Asje s'po mori. Asje s'po mori, tani dalkojmë live, që nuk më mori as edhe 50 centes një bluzë më mori. Ky surati këtu. Tani mundem të vlasë prapë që mund me virovë. Tani edhe mund të fatë. Po, shumë mirë. Dhe në shumë, shumë mirë. Atë, në cirë portokollin. A, do në të më marrë shumë atë, ok. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tim. Kanë kaluar disa ditë nga atërin që vajtë me blevëm gjarat, edhe tani do ju të regojmë paka shumë gjërat që kemi blerë, që janë shumë, edhe duhet të dilë të evidëm vete. Imaginua nëse gjërat kemi blerë. Kështu që do thrasë të lutëm Clyde, hajde me mua, bashkë prezentusin tim të krimi. Entusiasmë total. Po ndihemi varfër për këtë. Po më pëlqen kë entusiasmi që ke vazhdo mbaje. Përshëndetje, mirë se vini te kanali Angelës. Se ashi Angelës kupton se as kanalin bashkë nuk kemi, kupton. Ti i tregojmë robëve pak a shumë që kemi blerë? Po. Ti i tregoj unë një. Jepi. Atëre, bleva këto jinxet, janë marka Sisley, i bleva... I bleva tani që ishin ullja edhe bleva me 28 euro, nuk isha një pal pantalona të shkur të rajinkse edhe kërkovat e robat e përdorura, mos me ndoni që vajta direkt të ble, po nuk gjeta, edhe kur vajta të ble të Zara që vajta më rinin mirë këtu, po nuk më rinin mirë të beli, më rinin të mdraja, edhe këtu më rinin të mam, edhe i mora. Kaq, tregoja e bluzën të ende tani, ha. Qënë të tregoj? Ata para. Ok.
Kjo? Pa. Atere. Kjo është bluz Calvin Klein edhe Angela ma mori të ropa të përdorura. Qik, është, si e re, Klajdi më tha kush është ai budall që e hedh. Është, si e re, nuk i ka ikur ngjyra. 2 euro. 2 euro. E kupton, 28 gruaja, 2 euro, pa në 30. Edhe 2 muaj edhe 28 gruas. Po mirë, që ka marri dhe unë të përdorurat. Këta e mori Klajdi, ja mora unë Klajdi, do me thënë, që nuk ishte me mua kur e mora. Faleminderit, shpirt. S'ka problem. Mora këta këtu nga Zara, që është një fustan stil bluz. Qunash? Po është e madhe. Edhe kaq. Thjesht desha një fustan të këtill që ta vesh kur nxjerr Milon, po për toj të vesh pantallona gjata tani që është behar, e kuptoni? Kto me ato atletet naj. Edhe te mora 10 euro. Vazhdo. Kurse una mora këtë bluzën, nuk e di sa lekë mora. Hap, do i palosës ti pastaj. Po jo, më pse? Këtë? E mora te Zara. Është pa me gjata, është e holl, nuk është shumë e trash. Po, e morëm një shpos, shkoj lezeq. E morëm 8 euro, 7.90 e ca e morëm. E kuptoni, sa? Tani, mora të Zara që të mbaroj me këto, që pas te kam vetë qërbat përdojrë që kam ble. Të mbaroj me këto, mora këtë bluzën e zez, e thjesht e skazja, mora edhe një tjetër si kjo të bardh, të thjesht e skazja, që gjithmonë duhem të robat, janë robat që përdojrën tepër. Kam frikë se je Juventusi, se veç barda zime o jeta. Jo, jo, unë veç me Interin. Edhe... Bleva dy të këtila ishim skonto 4 euro njera. Kanë copën shumë të mirë për moment. Kaq? Edhe una pastaj mora 4 pal pantalonat shkurtra. 5 se një pal i kam vesh. Me falni. 5 pal se nuk isha. Një pale më lante, Angela më thoshte blen. Më thoshte, jo blen ti për këte, po kursej una. Edhe gjanë nga kështu, edhe po arrija në pik që por ja veç me brek. Kështu që isha i detyruar unë bleja pantalona shkurtra. Ate e mora këto blu, që më shkojnë shumë bukra. Këto beige, shumë bukra, më shkojnë edhe këto. Këto beige ma të fikur, po bukra edhe këto. Jinxe, zeza, që më shkojnë edhe këto, alamet quni duke me këto. Edhe këto lino, se ju thash, e gruja më ndëron me pantalona lino, edhe këmish bardh dhe me i kalit bardh. Që shkojnë marrë në Durrës. Pa, mund mes Durrësin. Mes Durrës, edhe them, këmë të kalit, ikim tani. Ikim. Do thot Angela, kam frik, qip të kali, marrë makina, mami. Tishtë e është Andra, kupto. Edhe, këto pantalonat që mori Klajdi ka marrë në H&M, sigur ka H&M në Shqipëri, e nuk ka marrë asë edhe një palësi për 10 euro. Do me thënë atje 8, 9, 10, ajë. Jo, 7, 6, ma jo. Skur, së hargjën sa të ju. Nejse, si për 10 euro nuk ka hargjuar asë ja. Do ju të regoj tani këta fundin që do kem vene një foto në Instagram shu që do ju lere foton. Këtë fundin është marka Patricia Pepe, që është një mark shumë e njohur në Itali. Edhe thjesht e gjetat e robat e përdorura. Po 2 euro. Është kaq, nuk ka asgjë. Është një copë shumë e mirë. Mark shumë e mirë, e mora 2 euro. Nuk e di pse i hedhen njerëzit këto robat kaq të mira. Që unë i hedhen ata i marron. Mund të vazhdosh të gjesh çfarë. Cili ato gjarat aty që kemi varur të gjarat, më vazhdoj ju të regoj. Pritje të regoj edhe këte. Mora këtë bluzë, kënë që është fantastike dhe shumë e ambële dhe është e bardë. Edhe ka një copë aqë të letë që nuk e ndjën fare. Milo do... është d'akord. Do pak të shkoj më ndej nuk e di për qërë. Edhe kjo është nga Zara, po unë e mora në të përdorurat. 2 euro. Edhe këtu, unë mora një këmishë. Në këto me këto fantazit që janë në stil Miami Beach. Po, baby, we... Maroko, stil Maroko janë. Të Zara, më pëlqeu, them drejtën, më rinë të mirë, se jam... Ja zjodha unë? Po mi, e zjodhe ti, po e the ti, më pëlqen kështu, unë thash po normal, e stili im që... Ne ma... Ne, he, që do në thuash? Asia nuk duha të them, që më banë e tjetërën, ja, putë e kështu. Fote edhe kran tjetër, që t'ja tregojnë pak njerëzve me që është këllaj. Edhe t'ju them diqka për këta këmishën, se gjitha robat i kam larë, kam e kurosur. Prit. A, vash,
se të shkapur diku. Po pra. Kjo edhe pa e kurosur është si e kurosur. Muam kënaqëm këto këmishat, që s'kam nevojë të kurosh kurse disha. Ça bane mirë? Mirë ti. Mirë. Edhe pastaj mora këtë mish lino. Këmish. Këmish lino, mish. Këtë mish lino. Mish biçi. Hajt. Po m'hajt. Po t'hajt prapë. Jo. Edhe këmish lino, bashkë që keni patë videon e dytës. Aty kisha marrë edhe këmishën e dasmës, po këmishën e dasmës nuk mund t'ja tërgësej, pa atë më fund farë, se kam banë anë këtu, kupton që mos t'harroj që martoj me Angela në ditë. E kemi quar që ti qepër një këtu, pra ndaj e nuk e kemi këtu t'ja tërgëm, për një këmishë e barët e thjeshtësht. Edhe kjo është shumë e mirë, në ekur, edhe në larje, se provova, edhe të dyja këmishë ati morë këllajdi 60 euro. Edhe të dasmës e këta, do me thënë gjetëm një çmim shumë të mirë. Edhe gjaja e fundit që t'ja tërgoj, pastaj una jam bregu, mora dja dorat e mija, se kisha kosë që desha t'i merje, tani janë një qikë pisa i kam përdorur, normale, por janë këpucë që mund t'i kombinoni me shtë dhe gjane, me gjinksa, me fustani, me... Me gjitha, okej, e kuptua. Kikirika, ti gëzosh më t'i ikësh. Falem derit. Ti gëzosh. Dë vazhdoj unë tani, që e nga mërziti Klajdi, mora këtë bluzën këtu. Që në base disa thoni që është si pe plakja o nuk e di qarë. Plakje, duke shumë. Edhe këte mora në robat e përdorura, po është shkrojtur këtu që është i qepur në dorë. është 100% seta, do me thënë ajo copa silk, nuk e di. Po, po. Edhe këto të gjitha janë qepura në dorë, edhe sepse këtu ka një gjë që kopsitet, kopsën mbrapa. është njaftë ti. Ishte shqepur kjo që futet kopsa, që e qep akoma dhe unë që nuk ditë qep këtë gjë. Edhe për këta malan 60 cent, imaginoni. Mora këtë fustanin që edhe këta dojo le fotografi që kam vërë në Instagram. Edhe këtë fustanin më pëlqen tepër, jashtë mase, është fantastik, ka gjithë këto ngjyrat, edhe është kaq i mirë, kaq i butë, edhe është kaq modern. Edhe e mora po në robat e përdorura, është marka Twinset që është markë shumë e shtrenjtë, po mundem do ju le paka shumë të shikoni qatë çmime, kanë fustanit e tyre, kanë çmime 100 e ca, deri 200, unë e mora me 2 euro. Iku edhe kjo. Po ty t'ka bure, ma e në qërë. Aja, pra, pra. Mora pastaj këte gjanë këtu e bardhë, që mendoj që ishte fustan kur e mora, po nuk ishte fustan, sepse është thjesht një gjaket, që mbyllet deri këtu. Mendoj e si ishte njën ato këmishat, ato që ma e në qmendur e t'kupton. E tha është tani. Do vazhdoj me njerëzit që më kupton, se bashkë nuk kuptojmi për stil. Kështu që po vazhdoj me njerëzit që kuptojnë nga stili. Po, stili që me ndurisë. Edhe këta dhe vesh me pantalona jeans e që kam, edhe këta e për sipër, ka që mund të vesh me atlete, me sandale, me qëtë lujgjeje, tani në detë kur të shkojmë. Kikiri ka valdiri letra për gjurë. Bravo! Që në detë s'kemi vajtur akoma, po shpresojmë që të shkojmë, do e vesh atërën. Për ndryshe e për motë kur të shkojmë. Do hajmë shalqin detë. Por, si, do më bëshe foto me shalqin. Edhe t'ju tërgoj edhe këte, që me ndojo shë fundit, gjëja fundit, që do bëj tjetër video me një gjëra make-up i e skincare. Skincare? Skincare. Kjo këtu është një bijame, e mora të Oiso, me skonto ishte 20 euro. Po desha një bijame të mirë, që kisha marrë edhe vjet nga Oiso, një bijame që më volit shumë, në shumë e letë edhe më pëlqen tepër, edhe mora edhe si vjet, ka këtë tantelën këtu, është blu. 20 euro si ju thash, edhe pastaj, në bas disa ditëve vajtate robat e përdorurë, edhe gjeta ati një bizame nga Intimissimi shumë të bukur, me 2 euro, edhe mora edhe ata, po po ta dija që do gjeja të nuk do kisha marrë ata, po e hangra këtu, që bora bizame 20 euro. Jo tia, hangra unë. E hangra në bashk. Jo, hangra veç unë. Nejse. Tani këtu janë bledurë gjithë robat që ju të regova që ish palosa, duhet i palos, që Klajdi do bejt vetat, unë do bejt mija, edhe do i fusëm në përvende. E ke lale. Dhe i fusëm në përvende, si që po thoja. Kuptova, kuptova, thoj. Edhe kjo ishte video. Shpresoj ti këtë pëlqer. Të më lini në kom... Pëlqyër. Pëlqyër. Mësot flasë shqip, moj. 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 Edhe më shkruani të komentet posh, kush nga këto robat ju ka pëlqyër më shumë? Edhe po ka më shumë stil Klajdi apo Angela? Klajdi ka stil. Po Klajdi në vesh Angela. Po, lesh. Pse kur njofe ti... që kam veshur e mora në robat e përdorura. Pse kur mjofe ti që më kishe ti, më kishe vesh ti atë ditë, o mama? Edhe lidhet mrapa kjo këshu,
Edhe këta e mora 2 euro, 1 euro, nuk e ti Me kile po i melo, roba të një Kërkove edhe një dyqan që thoshti që është me kile Të shkoj të provoje këta si eksperiencë, nuk e kam provuar akoma Jo, nuk ishte me kile kur vajta atje, edhe vajtën bërë më gjithat e rrugë E ti rasim 100 kile Mos me ndoni cash, ne ke themi për kile roba O ti arme në zemër Klajdi mbrapa kameras Edhe ne ju falenderojmë që ishit bashkë me ne edhe të kjo video Edhe mos harroni të bëni subscribe si gjithmonë, follow në Instagram E ne do shikemi si gjithmonë të video radhës